Ai njeri që është largu nga jeta jote, se ata, ose ajo, ose ai është gjithmonë në të drejtën, edhe unë e ty në s'ka, edhe vjen një ditë që ka ja tek nade, papa, i ka këcy dashnia, edhe dhe marë prap, edhe kujton se gjen derën qilon. Ja, për Zotin e gjoshi mu, nuk është shpia juj e dera juj train station, as hotel. Ja, shpia juj është për dera qilon, do të me kenë për ata njerëz që ke pas t'janë gjetë në ditën më të vështirë të jetës tonë atë. Hem për të mirë e hem për të keq. Ja, kur u teket aty në, jo, s'shkojnë punë të ashtu, jo. Fali, leni atje ku janë, çka qa pa dion. Për një gjoshi mu, ja për Zotin, mos e boni shpin tuj, as derën tuj si dera trenit. Apo dera hotelit, që u qilet sa e që rrotullohet. E.